spektaklit që mbled përpara ekranit të televizionit Klan të gjithë familjen. Ne do të nisim audicionet e X-Factor nesër në orën 11, do të kemi një ditë gjatë pune, të gjithë talentet që mendojnë se kanë zë në muzikë duhet vinë dhe mos u mbasin këtë shans që mund të ndryshojë përgjithmonë jetën. Tani do të vinë një këngëtare që është ndër kantautorët më të mira të muzikës shqiptare. Ajo ka qenë fenomenale në të gjitha daljet e vitit të fundit sepse këngët e saj sapo dëgjohen herën e parë bëhen më njëherë superhite. Po emrin e ka shumë të dashur për fëmijët sepse është një emër që duket sikur vjen nga filmat e Disneyland. Ajo është tekstshkruese dhe repere unike, ka realizuar bashkëpunime të suksesshme me emrat më të mirë të muzikës sot. Ju shkruan tekstet e këngëve, ju shkruan muzikën dhe shumë herë shkruan dhe muzikën dhe tekstet e këngëve të saj që i njohin të vegjël e të rritur. Tani vjen në statusin e mamit që ka lindur një bebe, se ne kemi patur këtu edhe përpara se të sillte në jetë djalin e saj të parë. Jemi shumë të kënaqur që vjen këtu një nga personazhet më të mirë të muzikës pop and soul, Fifi. Fifi. Ke qenë mami to be kur ka ardhur për herë të parë, tani e mama e vërtet. Po, atëherë as në plan s'ishte me qenë mami. Atëherë s'ishte as në plan. Jo. Sa shpejt që ndodhin gjërat atë, kanë luar 3-4 vite? 4 vite. 4 vjet. Mirë se ke ardhur. Mirë se ju gjeta dhe me kënaqësi shumë të madhe erdha. Të ulem? Të ulesh patjetër. Na ndodhi edhe një incident na u ngris fustani përpara se të dilim në skenë, por kishim një fustan rezerv. Tash ç'a ndodh? E bukra është që unë desha të jem unë, por zoti më ka sjellur te emisioni i fëmijëve te kurthi i Peter Pan dhe unë duhet të dukem si mami. Ç'a bën? Jo, ti dukesh fare si mami, ti dukesh si një artiste vërtet në stilin tënd, dukesh shumë e bukur. Pavarësisht se fustani na ka mbetur gjysmë i grisur tani atje, ta varim në ankand, ta nxjerrim pas sa lekë. Dëgjoj. E bleni, beson ti, je supersticioze, beson tek syri, tek fuqia e energjisë? Dhe unë mendoj që empatikush, e kanë nxjerr Klani te Instagrami. Pra të kanë parë që je shumë e bukur dhe je shumë ëmbël Fifi, kanë marrë sysh tani. Do të kishte vënë një udhër Fifi këtu siç ja vë djalit. Ajt. Aty te fustani qoftë. Mua e dish më ka ndodhur sot Fifi. Gjysma makinës time sot është e gjitha e shtypur dhe kam bërë një incident sot që nuk e di se kam shpëtuar zoti i madh. Një djalë 18 vjeç sa kishte marr patentën, frenuar ishim. Makina iku në anën tjetër dhe nuk e di, shqyr kështë vendosur ripin e sigurimit. Tashi e mirë? Ja mirë, asë shpë shikoni ja mirë, ja mirë, ka marrë në orën 91 minutë këtu, po ja mirë, ja mirë. Të shkuara. Po, kështu që jemi shumë mirë, atje të këtë neqët edhe të fustane. Unë shumë, edhe unë mendoj që ishte një energji sot e çuditshme, po jam mirë. Jam mirë, fatmirësisht ata që na përplasën janë mirë, se ishin të rinj edhe djalin mbas 18 vjeç, vajza 17. Jemi mirë të gjithë. Do fillojmë nga pyetja tani se Fifi ne kemi shumë të ëmbël. Kush do më japi pyetjen e parë? Do më japi Flavio, Flavio pyetjen e parë. Flavio, kjo vajza këtu na bën shumë muhabet, dhe s'ju lë të bëni pyetjet juve. Dhe ja bësh pyetjen Fifit? Fillojmë. O Fifi, që e këmë vënimi nga që të gjatë qunit tëndë? O Flavio, ti e ke vetëm Flavio emre? Po ty kushta ka vënë kashtë shkurtër? Po mami, mami dhe babi. E okej, okay, edhe unë ja kom lanë unë qunit emrin. Mami ja ka lanë emrin qunit. E diti se ka emrin qunit fitit? Teo Mal. Teo Mal. Ka dy emra. Edhe Teo, edhe Mal. Po Teo Mal. Si t'ka ardhe emri? Teo Mal. Në mendje Teo Mal. Në fakt e ke kërkuar të kardh një ditë nëndra e donte babai djalit. E kam kërkuar, e kam lyp, e kam çast kom bëu disa e kam gjet. Çdo më thënë e kam lyp, e kam kërkuar. E kam kërkuar. Si fillim kom dashur t'mja lëna min geg. Geg si dialekti, por që nuk deshi zotit që unë t'atrisja geg. Dhe gjeta emrin Theo nga latinishtja vjetër, dhe më thonë zët. Dhe ja kam lënë edhe një emër tjetër, Mal, zot i maleve, të më bët sa malet. Sa malet të të bëhet, djali, o Fifi. Zholi, pytjen të në shpejt e shpejt. Më ku flej qumë në na më këndon këngër i na nana, po ti qunit të në që këngë i këndon për të vërë në gjumë. Ti bën koncert recital, me siguri, e? Po, por një këngë që ja kom Bo Theoson është një këngë vjetër popullore, e kom marrë dhe e kom bo veç për Theon. Ha, këndoj njerë, po duam shumë. Theo, Theo qani, Theo kapetani, Theo mali mamit, Theo mali babit. Wow!
Dhe gjo, po, bashorti, kur ka në i probleme me pagjumësin, qëfar i këndon? Kënë një këngë shumë magji bërësë? Na, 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 na. Gjumi ambën të pushton. Po. Gjersa dita. Po, unë si a thëmë fjallet fare, veç a bëjnë na, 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 na. Nuk e tim se kësha prasë që i këdojnë në një këngë pak më këshumë me sensu mori. Mënët edhe me ndodhë, po nuk, nuk është as momenti e as koha. Si këndonë në një gjokë shumë të tipit të ka fi fi shpirt. Jo. Të ka fi fi gjanë. Unë këta shikom njës mjak nuk këngën e re. Ha, cila është ajo? Hajde, hajde te unë, se njëse vjërëm, hajde te unë lokom, me dasht a lama shumë. Ta i të vi në mes të oqeanit me këmë, vjo atje nga dhomë po, në dhomë. Sko mo, ta shimo, sko këmë këshu. Bukur, bukur. Shiko, ti ke patu një fëmiri shumë interesante, Fifjo, ke iku në Gjermani me familje në qëfar moshe? Jo, s'kam ikur, kam lindur në Gjermani. Ke lindë i rritë në Gjermani? Po. Si ka qënë fëmiria jote? Deri në 2000-shën, kur jemi këthy në Kosovë, shumë e lumëtur. 2000 e këtej, me probleme. Pse? Po e kom vujtë shumë. Ka qenë fëmini e zymët pak. Kam qenë këgja, kam stërmenduar. Dhe po prapë, jam shumë e lumëtur që kam stërmenduar, sepse jam bërë kjo që jam. Nga stërmendimi, po, overthinker. Po, overthinker. Për para moshës 17 vjeçare tim ke treguar që bullizimi ka qenë pjesë që ndikoi në formimin e po. Fifit, ë, edhe të krijoi ca pjesë siguri që ti i ke vuajtur shumë, ke qenë introverte, domethënë e mbyllur në vetvete, po. Izolim social, më ke thënë, nuk doje fare kontakt me botën jashtë. Si e ke ti kaluar këtë problem? Si mund t'japësh fortë fëmijëve që kanë një pasiguri dhe askush si ndihmon dhe nuk i kupton se fëmia duhet të kuptohen? Në mosh, adoleshentët sidomos. Unë prej kur kam qenë në Kopsht në Gjermani, atje na kanë bërë konsulta me psikolog. Edhe mbase më kam bërë kështu si mësim që nëse ti don me të dëgju dikush kur ti ke hall, i vetmi njëri që nuk gjykon, okay, përveç prindve, po që mundesh mja thonë edhe do gjona që prindve s'ja thu dot, është psikologu. Kështu që unë deri në moshën, në fakt deri para 3 vjetëve, kam pas konsultat vazhdushme me psikolog të ndryshëm, dhe mu më kanë bërë shumë, për shumë hajër. Të kanë bërë hajër, të kanë bërë efekt. Po, dhe unë ja u sugjeroj krejt fëmijëve, sidomos prindve, që nëse e shohin që fëmit i kanë introvert, le të shkojnë te psikologu se nuk është turp fare me që te psikologu, bile është gjëja më e mirë dhe më e shëndetshme që mund të shmja ushqy fëmis. Ti kishe një pasiguri fizike që vinte sepse dikush të kishte lënduar, të kishte thënë një fjalë që të kishte prekur zemrën, ndiheshe mirë me veten apo ishte diçka emocionale brenda teje më e thellë? Ishte edhe emocionale, ishte edhe bullizim për paraqitjen, edhe për mënyrën se si haja, edhe për mënyrën se si qëndroja, edhe për mënyrën se si flisja. Dhe u izolova totalisht deri kur hormonët e